Que vlogo este tipo para moar da pacote bósico. Pis! Não quer dizer a lezão brapa da capelha? Cucs! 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 Me puxcoi me dere me vem, que é chuva calaia troia. Yo, nheras! Kjo e muzikanti madh ka e ndështi me muzikun. Ka do valer? Vajta, vajta. Shof se shire të maja në madh dhe mua atje lartë pëjt. Atje lartë atje gjena me shku. Që këshu shift në gjysme në rrugës. Jo, njerës! Jemi në gjismën e rrugës! A për delin lushnje, vla? Hade, vla, delin lushnje! Ta bëjmë kështu, andalon njëri? Ja, staloke. Që? A i kam një flok të vis? A fiksu mas kësajt kjo? Wait, what you doing here? What are you doing, you? Yeah. What's here? I'm rather stealing. Let me show the nona. Yeah, noisy. Sa pa hajde. E shtim pak rrugën me muzikë se shumë nuk e shtim. Ue ue. Ue ue. Tu du i bima. E ki pas një qonë që o kjojnë. Po po po. E shëmar në drëfoj. Shëpa kjo, jërë. Pa vasisë imi në Fransë. Kim jërë drëfoj. Vini jo mi qujtë, në trapoj. Kjo rruga shët. O vis, a i bje të shkurt? Së së mërë makinë në një buta. Ku të vje me radhës tjetër, i shala i banjë. Ja, 100 like. Si për herë parë që i kemi 44 like kam i bo, apo dhejnë edhe 100 like kam i bo. Tjene me shku vend tjetër. Tjene me shku vend tjetër. O që nga do të me luja. Si vësi është bort. Jo. Dhe shëndet e njerës, vlogu i parë. Ka shumë tjere. Si së përshet një. Ashtë një malore me nëgjit. Ashtë. Vla, dhe në fushkruj. Me më. Vla, dhe në milot. Mas kërë. Vla, dhe në trapoj. O, lil, o, lila. O, mëtër. O, mëtër në mëtër, lora, vla. Ku vas në lodhi? Kjerë. A bëj një foto të të përshkë shokë. Kis, kis të da? Të tregoj në ty cik cik ca. Në të gjenë. Një në të këpju bebim. E zë mërë nërë të të gjithë. Në në të të të. Ue, ue. Gjërë. Kam halë që kam tërë telefonë e prejherë e palë. Qisa ma lurë, ja. Shifemi rrugës tjetër.